Mirë, do të shkojmë në këto momente me ambasadoren Hohmann, e cila ndodhet në Korçë. E ndjekim. Të Shqipërisë, e falenderova ambasadoren për mbështetjen që Bashkimi Europian si entitet edhe vendet anëtare kanë dhënë për qytetin e Korçës për projekte të rëndësishme, infrastrukturore dhe jo vetëm. Dhe nga ana tjetër patëm një diskutim edhe për mbështetjen që delegacioni i BE-s në Shqipëri mund të japë për projekte të rëndësishme të bashkisë në të ardhmen, ku nga më kryesorët janë projekte që lidhen me të rinjt, me punësimin e tyre nëpërmjet përdorimit të teknologjisë. Besoj se ishte një diskutim i frytshëm dhe do të jemi në kontakt më të ardhmen që disa prej ideve që diskutuam së bashku të kthejmë në realitet. Good afternoon. Mr. Mayor, thank you very much for the warm welcome here in Korça. Mirëdita të gjithëve, zotë kryetari i Bashkisë, faleminderit shumë për mikritjen tuaj të ngrohtë këtu në Korçë. For me it is important not to be in Tirana all the time, but to actually get to know the country, get to know the people, but also talk to mayors to see where developments happen and where we can actually support. Për mua është shumë e rëndësishme që të mos qëndroj vetëm në Tiranë, por të vizitoj edhe të gjithë Shqipërinë, sepse në këtë mënyrë unë do të njihem me qytetarët, me të gjitha gjërat pra në Shqipëri, me rajonet e ndryshme, po ashtu edhe me zhvillimet e fundit, por do të takoj edhe kryetarët e bashkive, ashtu siç jam takuar sot me kryetarin e bashkisë, që ne të kuptojmë pikërisht se cilat janë zhvillimet e fundit dhe si mund të ndihmojmë më tej. So this morning, not only did I go to university to discuss with students, but I also visited before that the employment office here in Korça, which also the EU helped to set up. Për shembull, sot në mëngjes, unë sigurisht pata kënaqësinë që të diskutoja me studentët e Universitetit të Korçës, por përpara atij takimi me studentët, pata edhe kënaqësinë që të shkoja në zyrën rajonale të punësimit këtu në Korçë. Është një projekt të cilin ka ndihmuar Bashkimi Europian. I also visited a company here, Tona, that actually profited from EU funds to upgrade their energy grid by putting solar panels on the roof. Energy efficiency, a very important issue at the moment. Dhe gjithashtu kam patur kënaqësinë që të shkoja për një vizitë te kompania Tona, që është një kompani këtu në Korçë, pasi Bashkimi Europian e ka ndihmuar këtë kompani me fonde në mënyrë që ato të blinin panele diellore, në mënyrë që të kenë pra energjinë e duhur që u duhet për të gjitha operacionet e tyre në biznesin e tyre. Pra të gjitha këto janë zgjidhje për energji efikase, që është një çështje kaq e rëndësishme, sidomos në këto momente. So after this, we will actually go to see the one-stop shop, and this afternoon I'll see also the wastewater management plant, because it's important how services are also delivered to the people, and it's very important that we as EU can actually contribute to that. With the help of EU money, these things have been upgraded or been established. Dhe sot pas dite do të kem kënaqësinë në fakt më një herë më pas do të shkoj edhe tek sporteli me një ndalesë që do të shikojmë edhe shërbimet që ofrohen aty, por më pas dite do të shkojmë edhe tek impianti i trajtimit i përpunimit të ujrave atë me mbetje, domethënë të zeza. Është natyrisht të gjitha këto shërbime që ofrohen janë shumë të rëndësishme, sepse është shumë e rëndësishme që edhe ne të kuptojmë këto shërbime që ofrohen, por natyrisht edhe se si mund të ndihmojmë dhe se si Bashkimi Europian mund të vijojmë mbështetjen e vet, sepse këto janë projekte për të cilat ka pasur mbështetje nga Bashkimi Europian dhe pra ose janë rindërtuar ose janë ripërtetësuar ose janë ndërtuar nga fillimi. But this also shows you very clearly the EU is here and has been for years. We have delivered to the citizens of Albania assistance, very concrete. But we will also continue, because with the accession process now taking up steam, there's so much more to do, because the communities, the municipalities will have to implement a large portion of the reforms that will have to be done before the accession to the European Union. Dhe në fakt është shumë e rëndësishme sepse ne do të vijojmë me këtë punë, por mbi të gjitha në procesin ose në fazën në cilën gjendet Shqipëria tani, sa i përket anëtarësimit të saj në Bashkimin Europian në këtë fazë të re në cilën ka hyrë, Shqipëria do duhet që të bëhet gjithnjë e më shumë. Dhe pikërisht në këtë fazë është e rëndësishme pra që të gjitha këto aspekte të merren parasysh për punën që do duhet të bëhet në të ardhmen.
So in this context, this is my first visit, but certainly not the last one. Kështu që në këtë kontekst, kjo është vizita ime e parë, por natyrisht nuk do të jetë vizita ime e fundit. Madam Ambassador, on the 6th of December, the EU Western Balkan Summit will be organized here. How important is this summit for the country? It is the first time that the EU Western Balkan Summit is actually held in the region and not in Brussels. So I think that's an emphasis on how important this region is to the European Union and how important also progress on the accession towards the European Union of the whole region is for us. So it's also for Albania a good mark to get all the leaders of the EU to come to Albania and to meet here to discuss about the future of the Western Balkans. Në fakt është hera e parë që Samiti ndërmjet Bashkimit Europian dhe Ballkanit Perëndimor organizohet jashtë Bashkimit Europian dhe që vjen në rajonin e Ballkanit Perëndimor për herë të parë dhe për herë të parë vjen në Shqipëri. Kjo tregon edhe theksin e madh që ne dhe rëndësinë që ka për ne i gjithë rajoni i Ballkanit Perëndimor, pra sa i rëndësishëm është ai për Bashkimin Europian dhe sa i rëndësishëm është për ne antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Europian. Dhe sidomos edhe puna që do të vijojnë të bëjnë këto vende drejt BE-s. Kjo natyrisht është e rëndësishme edhe për Shqipërinë, por edhe për faktin që në Shqipëri do të vinë pra në datën 6 dhjetor udhëheqësit, liderat e gjithë Bashkimit Europian do të vinë këtu për të diskutuar çështje shumë të rëndësishme për të ardhmen e BE-s, por edhe të rajonit. Zonja Ambasadore, institucioni që ju përfaqësoni është shprehur kategorikisht kundër amnistisë fiskale. A do të ndryshoj mendim si mendoni, do të ndryshoj mendim ose qëndrim kryeministri Rama dhe qeveria e tij fal presionit të Bashkimit Europian? This is a question you actually have to ask the Prime Minister and not me. Kjo është një pyetje të cilën ju duhet t'ia bëni kryeministrit dhe jo mua. So we continue the talks with the Albanian government. Ne vazhdojmë bisedimet me qeverinë shqiptare në lidhje me këtë çështje. Zonja Ambasadore, niveli i kriminalitetit dhe korrupsionit në Shqipëri jetë ende shumë i lartë. Sidomos edhe me rastet e fundit kur edhe policia është përfshirë në ngjarje të ndryshme kriminale. A keni koment për këtë pjesë, si ndikon këto veprime në integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian? You may know that about 10 days ago, we issued the current progress report. The Commission published a report which gives the state of play where Albania stands with regard its accession process towards the European Union. Besoj se ju e dini që përpara rreth 10 ditësh ne Komisioni Europian ka votuar raportin vjetor për të gjitha vendet e rajonit përfshirë këtu Shqipërinë ose siç njihet ndryshe progres raporti. Ky është një raport i cili shpjegon shumë qartë të gjitha ecurinë e vendit, situatën në cilën gjendet vendi në fusha nga më të ndryshmet, sa i përket natyrisht antarësimit të vet në Bashkimin Europian. Everybody who is interested can actually read the report. And one of the important elements in there is also the report on the rule of law and the state of play. So what is acknowledged there is progress has been made. However, we now need to solidify this progress and we need to continue to create what we call a track record of actually prosecuting corruption, organized crime, and impunity. Dhe në fakt për të gjithë ata që janë të interesuar, unë jam e sigurt që ju do të mund ta lexoni këtë raport të vetë. Dhe në raport një pjesë e rëndësishme ka të bëjë me sundimin e ligjit. Me këto element pra që tregojnë sa punë është bërë deri më tash dhe sa punë duhet të vijojë në lidhje me këtë çështje. Dhe raporti është i qartë sa i përket konsolidimit të çështjeve që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit, për shembull ndjekja penale dhe ajo që ne e quajmë një historik në lidhje me ndjekjen penale me çështje për të luftuar çështje të rëndësishme si lufta kundër korrupsionit, por edhe krimit organizuar dhe mos dëshkueshmëria. There were concerns from Frontex in relation to the large number of refugees, and the Czech government says that there will be a measure in terms of suspending Schengen. And on the other hand, is this a concern for the EU? And does Albania jeopardize? Do we risk returning to the visa regime? You know that there is an ongoing discussion among the EU member states about the increasing numbers of illegal crossings at borders.
Ju besoj e dini që ka një diskutim i cili po vijon ndërmjet shteteve anëtare të Bashkimit Europian për numrin e lartë të kalimit në mënyrë të jashtëligjshme të kufirit. You may be aware that next week, actually, we will have the meeting of the Ministers for Justice and Home Affairs of the whole Western Balkans region in Tirana. Dhe ndoshta mund edhe ta dini që në javën tjetër në fakt do të kemi edhe një takim të nivelit të lartë me ministrat e punëve të brendshme, por edhe ministrat e drejtësisë, të cilët do të vinë këtu, do të jenë nga i gjithë rajoni, pra dhe do të jetë një summit në Tiranë. And I would be expecting that it will be discussed there. Dhe ajo që presu natyrisht është që kjo çështje do të diskutohet atje. Një pjesë konsiderueshme të legjislacionit të BE-s duhet të mbështetet Shqipëria, si po duhet ecëria në këtë drejtim. I can point you to the progress report because we are talking about hundreds and hundreds of laws. Mund t'ju drejtoj tek raporti i progresit sepse këtu bëhet fjalë për qindra ligje. So to give you again the general admiration, so Albania has maintained its focus on EU-related reforms. Mund t'ju jap panoramën e përgjithshme dhe kjo është që në raport thuhet që Shqipëria ka ruajtur pra vimësinë e saj sa i përket reformave që kanë të bëjnë me Bashkimin Europian. At the same time, the alignment with the EU acquis, which means the whole legal body of the European Union, still leads a lot of work. Në të njëjtën kohë, parafrimi me të gjitha ose përputhshmëria me të gjitha këto legjislacionin e Bashkimit Europian, duke përfshirë këtu rregullore, direktiva ose çfarëdo lloj gjëje tjetër, ka ende shumë punë për të bërë në këtë aspekt. And the concrete list of challenges is actually part of the process we are currently in, which is the so-called screening process, where the Commission and Albania sit together and look at where Albania is already on EU standards and where things need still to be done. Dhe në fakt ka dhe diçka konkrete e cila po ndodh në këto momente që ne edhe flasim madje. Ky është procesi që ne quajmë në anglisht është quajtur screening, por që në shqip është procesi i analizimit të legjislacionit të Bashkimit Europian. Dhe ky është një proces në të cilin palja shqiptare është ulur dhe vazhdon pra të diskutojnë me Bashkimin Europian çështje që kanë të bëjnë pikërisht me legjislacionin, gjithçka që tregon për shembull se ku është Shqipëria në lidhje me një ligj të caktuar dhe sa punë ka ende për të bërë për parafrimin e plot të legjislacionit me standardet e Bashkimit Europian. So let's wait for that process to finish so we get the list. Kështu që le të presim që të përfundojë ky proces që në fakt po ndodh ende dhe pastaj do të kemi një listë të gjitha këtyre çështjeve. Thank you very much. Faleminderit shumë të gjithëve.